Gjykata penale e Maqedonisë ka caktuar masën 30 ditë para burgim për ish-ministrin e brendshëm dhe ish-drejtorin e Birosë së Sigurisë Publike, Mitko Çafkov. Sipas mediave maqedonase, bëhet e ditur se Çafkov tashmë ndodhet në burgun e Shutkës. Gjykata penale ka dërguar gjithashtu në kuvend kërkesën për heqjen e imunitetit për 6 deputet. Kërkesat janë pranuar, por pritet që kryeparlamentari Talat Xhaferi të paraqesë në Komisionin për çështjet e mandateve dhe emërimeve dhe të caktojë enkas një seancë për të vendosur mbi këto kërkesa të gjykatës penale. Jo zyrtarisht raportohet se për 17 persona është caktuar masa e paraburgimit dhe se janë dërguar në burgun e Shutkës, ndërsa për 3 persona të tjerë është dhënë masa e arrestit shtëpiak, mes tyre edhe për deputetin e VMRO-DPMNE-s, Jacqueline Peshevska. 36 personat e ndaluar akuzohen për veprën penale, rrezikim të rendit kushtetues dhe sigurisë në ngjarjet e dhunshme në fund të muajit prill, kur Maqedonia u përfshi nga një proteste e pazakontë, e cila degeneroi me futjen e protestuesve në parlament. Ata dhënuan deputetët, liderin e LSDM-së Zoran Zaev, si dhe Ziadin Selën, kryetari Aleancës për Shqiptarët.